Dinamo vazhdon të befasoj sa i përket menaxhimit të saj. Pas largimit të trajnerit Kamarata, i cili la skuadrën e bluve të kryeqytetit në vendin e parë të kategorisë së parë, pra Polonin në Super League, në krye të Dinamo Vidva vjen i emri i madh i futbollit italian, ish lojtari i Interit dhe Azzurve, Francesco Moriero. Në intervistë për Top Channel në ditën e tij të parë të servitjes me Dinamon, Moriero tregon se si përfundoi në Tiranë. È un progetto importante, ho conosciuto. Jam njohur me presidentin e Dinamos këtë verë, por vetëm javën e shkuar më kërkoi të bashkëpunonin pasi trajneri ishte larguar. Unë pranova këtë ofertë sepse jam një njerëz me shumë pasion për futbollin dhe e di që kam ardhur në një vend të bukur. E di që Dinamo është një skuadër me shumë histori, por do të doja që së bashku me djemtë e mi të bënim pjesën e historisë. Pasioni për këtë sport më solli këtu në Shqipëri. Pavarësisht se era e parë në Shqipëri, Moriero shprehet se prej kohësh kanë ndjekur të ndeshjet e Dinamos, si për të nënkuptuar se diskutimi për ta drejtuar këtë skuadër ishte bërë edhe më parë. Io vengo dal Salento. Unë vi nga Salento, kështu që si ju që pëlqeni dhe doni futbollin italian, edhe ne që e pëlqejmë këtë sport kemi kuriozitet dhe shohim kampionatet e fqinjve. Unë kam ndjekur edhe shumë pjesë të Dinamos, edhe pse di që pjesa e dytë e sezonit është më e vështirë. Për këtë arsye i thash sot djemve që të vendosni në kokë helmetat dhe të vazhdojnë si punuan me trajnerin e mëparshëm. Kush ka pasion për këtë sport nuk sheh se ku shkon. Kam shumë dëshirë të mësoj të tjerëve futboll dhe të mësoj prej tyre. Gjithsesi më vështirë është ta mbash vendin e parë sesa ta arrish atë. Dhe për këtë gjë, Moriero është i vendishëm. Nel calcio ci vuole umiltà. Në futboll duhet për ulje, shumë punë dhe profesionalizëm. Më pas nuk duhet të harojmë që për të arritur objektivat ka shumë faktor, por ne kemi ardhur për të udhëhequr këta djem dhe i them tifozëve të Dinamos që punojmë me mish dhe me shpirt për arritjen e synimit. Së bashku me Moriero në udhëheqjet e Dinamos si zëvendës i tij, do të jetë një emër tjetër i madh i serisë, ish kapiteni i Palermos Fabrizio Miccoli.